Policia e rajonale e Ferizajt ka monitoruar me saktësi të gjitha lëvizjet e qytetarëve gjatë 24 orëve të fundit dhe ka konstatuar se vendimi i qytetarëve për të shfrytzuar të drejtën e tyre për lëvizje është respektuar në tërësi. Agim Gashi, zëvendës i policisë rajonale në Ferizaj, tregon se nuk ka pasur asnjë rast ku nuk është respektuar ky orar në rajonin e Ferizaj. Po, sa i përket respektimit të vendimit të Ministrisë Shëndetësisë, qytetarët Ferizajt dhe 5 komunuave të cilët i mbulojnë drejtoria rajonale e policisë, nuk kemi pasur asnjë rast të e ka thyer këtë vendim. Në thonë ka qenë në nëtit, qytetarët janë vendisuar, i kanë respektuar vendimet dhe besoj që edhe në të ardhmen do të shkojë këtu. E prorët policor pohojnë se policia është kudo dhe do të vëzhgoj edhe më tutje lëvizjet e të gjithë komsorve dhe veturave në pikat e kontrolit, por edhe në mjediset të tjera. Policia është në teren, si në pika kontroli, si në qytet, në vend të sheshet ku është qarkullimi pak ma e ma, po fatmirës është që nuk kemi pasur asnjë rast dhe besoj që do tjetë edhe në të ardhmen. Apelojmë të qytetarët që të respektojnë maksimalisht këto vendimet, pasi që këto vendime janë edhe për të mirën e shëndetit të tyre dhe shëndetit të familjeve të tyre. Bëhet e ditur se orari i qytetarëve që brenda një ore gjysmë të kryhen furnizime të ndryshme do të ndryshojë çdo 3 ditë. Në bazë të numrit të parafundit të letrën njoftimit, duhet të shikohet kur është lejuar dalja ndërkësh për personat mbi 65 vjeç. Dalja është krejtësisht e ndaluar këto ditë.